të pushimon të përshëndetje, mirë se erdhët dhe sot në këtë programin ton të adrenalinës edhe eksperiencave të reja turistike. Sot do të zbulojmë disa vënde. Unë mendoj një ekspedit që është e re në një qytet, i cili nuk është se është komentuar shumë shpesh për turizm, apo për vende interesante. Megjithatë do kemi komentuar rusa e kam patur as kam thënë jam habitur. Nuk më shkonte ndërmend që kishte guida për të eksploruar dhe të bukura pikërisht atje. Atje ku ne do të shkojmë sot. Në pjesën e parë të programit, por dhe pjesën e dytë të programit i kemi dedikuar një hapësirë me Maliajt. Me Malijën që ne e njohim si qyteti i cili ka mirëpritur minatorët. Në një cep. Po. Kanë ngërmuar, kanë nxjerrë produkte nga toka jonë, nga nëndheu jonë. Megjithatë, në Memalijaj ka një zbulim të veçantë të kohëve të fundit. Siç bëjmë ne për herë kur diskutojmë me guidat, me udhërrëfyesit që kemi her pas here në pushime on top. Në këtë vit të 5, Ori takoi Fation Plakun dhe erdhi një propozim. Një propozim i ri për një gur, guri i bardhë që e. Tani se cila është legjenda e gurit të bardhë, se si duket guri i bardhë, pse është kaq i veçantë për ta sjellë në këtë udhëtim. Dhe aq i madh. Tani unë s'e kam parë akoma se sa i madh është, por Ori më tha që është gigant. Ju duhet një rrugë e gjatë për të shkuar deri atë. Se çfarë ka ndodhur rrugës, se si të mirpresin në Glavë, se si të mirpresin në Memalijaj. Unë jam i bindur që ta tregojmë tek këto dy udhëtime ose tek ky udhëtim i cili vjen i plotë në pushim on top. Ndjekim vetëm pjesën e parë, në Glavë, në gurin e bardhë. Ori me Fation Plakun dhe një grup të mrekullueshëm. T'ju tregoj pak tani se çfarë po ndodh në ditën e sotme, nga jemi nisur ku po shkojmë. Si nisi e gjitha? Më mori Fation Plakun telefon, tha orë. Nisi me pushime on top edhe shkoj në Memalijaj. Tani ai sa do çuditën e ju, ai që çuditën dhe u tha çfarë do bëjmë në Memalijaj? Një vend që nuk e kisha dëgjuar që fshihte ca bukurira natyrore. Fationi ka zbuluar një gur shumë të bukur që është në fshatin Glavë. Edhe ne kemi marrë kthesën përpara me Malia në lufti. Po. Dhe po shkojmë siç e pa drejt Buzit ku kemi një bujtinë shumë këndshme, por përpara se shkojmë te bujtina do ndalojmë tek shtëpia e tij. Po, jo si fillim do shkojmë në do kalojmë krainën e Buzit, fshatin Buz dhe më pas kemi tre çuket e Glavës, janë tre maje male shumë të bukura, gati 1000 ca metra. Dhe pastaj në Glavë të kësajt me Malije është kjo bujtina, po para se të shkojmë ke bujtina, ne do në ndalojmë në fshatin Buska Lejme, ku aty do bëjmë një ecje për të shkuar ke ky që quhet banorët e quajnë shkëmbi i bardhë. I thashëm, po ke ndonjë foto të këtij shkëmbit? Jo, tha nuk kam. Po i thashëm, shikoj mos na gjej, domethënë që të kemi një ide. Edhe ai me kolegë me shokët e tij, domethënë i sillën një foto kur pash foton, ishte aq i bukur dhe aq interesant sa i thash grupit që nesër do anullojmë për të shkuar këto tre çuket e Glavës, por do shkojmë në fshatin Buskalena për të parë dhe eksploruar këtë shkëmb sepse po më duket shumë interesant. Dhe me të vërtet më duket aq interesante sa unë rikthehem sërish se sërish domethënë në këtë vend pasi më duket shumë e bukur. Dhe madje shkëmbi i bardhë ishte aq interesant sa unë e kam vendosur tek albumi që kam bërë për Shqipërinë të titulluar Homeland 2. Është gati 20 metra i lartë si shkëmb, edhe është i çarë në formë të e, por në mënyrë të drejtë. Dhe madje jemi duke studiuar me profesorët e nderuar dhe atyre i duket shumë interesante dhe të shpallet si monument natyre. E desha shumë që të kemi kështu destinacione se të gjithë më pyesin, moj, çka akoma për të eksploruar, çka akoma? Po sa shumë pas ka Shqipëria jonë, o Fatjana? Është një vend shumë i vogël, po ka aq shumë për të eksploruar, sa edhe unë pretendoj gjoja që e kam eksploruar gjithë, po nuk është e vërtet, pasi ka shumë vende të tjera që nuk kemi shkuar dot. Edhe ky është një nga këto vende që ne po eksplorojmë vetëm këto vitet e dy vitet e fundit. Që ka matë dhurun dhe mu Fationi? Po, ti.
Kjo është vajza jon, bia jon. Tani ku jemi? Dhe krenar për orin. Tani ne jemi ku në bus Kalema. Bus Kalema. Dhe po zbresim për te Shkëmbi. Të shkuar tek Shkëmbi i bardh. Fantastike. Është një Shkëmb në të vërtet interesant që mua më ka surprizuar dhe për këtë arsye kam vendosa që ta bëj publike, ta vendos tek albumi që kam bërë për Shqipërinë ku janë vendet më të bukur në gjithë Shqipërinë. Ore, këtë albumin a ke përmendur 30 herë. Do na e tregosh në një moment e ke në vetë? Patjetër, e kam marrë me vete. Vetëm e përmend, ke sekret. Jo, do të tregoj sepse është publike. Ke vila Villa Sofia. Atje. E kemi aty. Po. Mund të vish atë shkurtra opa të Fatjon. U kujtoa pastaj tash me Fatjonin me të shkurtra. Jo, ke bërë. Ai kusht të fut. Ke bërë shumë. Do çirrem, do bëjmë cop. Po ti kujdesesh vetë, i pastron rrugën, i hedh qako. Kyllin aty e kam rrugën. Rrugën? E gjithë e kam hapën që i më shumë se shduhet e në kanë qarë Fatjoni, por në i të sigur e rëzbukën. Dhe ti e krenari këte e tutje dhe je vajza... Ja, krenari e ti që kujdesesh për ditë për të zonë. Jo, jo, në ku t'i gjemi një sotil. Unë mishë e soli Fatjoni, mua të me vitë turnë. Po mirë, Fatjoni. U ku e dhja unë që zina krenari, që se dhe të shtë shtegu më përparën. Dhe dhe mi nani. Ajde, grupi! Të ta shokën dhe. Hajde, ori se arritë. Një mbledhje. Në rrushkitje e sipër. Qusha, tre më thash ka do. Ja, kjo është. E, përsa i bukur mërë. Mbledhje ujore, nuk e di qa është. Ko. Bravo! Totala! O Fatjon, tani, si me ndonë se ka ndodhur që Shkëmbi ka marrë këtë loj forme? Tani, kujdes tani, me teorinë të ndë, po, se kjo bonus fort. Po, sepse kemi edhe inxinjerën këtu në krahë. Prezanto pak inxinjerja, Elena. Elena. Elena është pjesë e grupit. Pjesë e grupit, po, që kemi po. Sot me vete. Elena është inxinjerë, Fatjon, cila është teoria jote tani, që një miku im, doktor Shkenze, Shpend Benku, më ka thënë, sheku më përpare ka qenë dhe teoria e ujit. E hapni një kanal në Shkëmb dhe e mbushtin me ujë. Dhe gjatë dimit temperaturat e ulta, domethënë, ajo ngrin dhe akulli bymet. Tani Elena thot, po mirë, kjo teoria niset nga dora e njeriu. Nga dora e njeriu, e ka bërë kanalin. Po. Dhe më pas, domethënë, një dhe më te zhvillohet kjo teori, më pas i është bërë ky kanali, ka arritur çarja deri në një farë niveli, mund të ketë ndodhur një lëkundje tektonike dhe këto dy pjesë Shkëmbi janë larguar, pra çarja ka vazhduar deri në bazë. Por më tepër po të shikojmë në mes të Shkëmbit kemi edhe dy çarje të tjera. Pra nuk është një Shkëmb krejtësisht monolit, është me çarje. Dhe me the ka patur dy ndërhyrje, mendoj. Jo, ndërhyrja ka qenë vetëm nga lart, mendoj unë. Dhe kjo ka qenë një është një metodë shumë e vjetër e përdorur që në kohët e lashta. Po si vinin ta çani Shkëmbin? E grënin me dalt, me avash. Me po. Shumë ngadal, me mjete metalike, bënin një kanal, mjafton kanali vetëm një gjysmë centimetri të jetë i thellë. Më pas e bën vetë uji. Dhe me të në uji e qanin e Shkëmbin. Jo uji, akulli. Akull ndryshon gjendje. Uji ndryshon akull. Një herë në 20 dimra krijojnë dimra shumë të ftohtë dhe ai uji thet në akull. Akulli vazhdon çarjen dhe çarja bën sa të krijohet via e fillimit, ndërkohë vazhdon vetë pasaj çarjes.
O, Fatem, se e mbaje të fshet Elenën? Jo. Në indje rrugën, që të surprizën. Jo, jo, jo. Që ka set me vete. Elena është pjesë e grupit, ma dje është një nga pjestarët më të regullë të grupit tim. Sot kemi patur ekskluzivitetin me Pushim on Top, që t'ishin pjesë e një grupi shoqëror, fantastik, që prej vitesh e vitesh lëvizin edhe gjezdisin Shqipërinë me Fationin. Po, ku do me Fationin? Të lutë e mori pak zërë pak shkëmbi. Ja, e pak zuam shkëmbi i bardh i lagur me rakitën e kuar. Po, bravo. Shtuar dhe me malijaj të kjo harta jone udhëtimeve, po duaj që ta pyes pakorin se ori ka copëza të origjinës së saj nga një pjesë e madhe e Shqipërisë, kur deri me origjinë. Kështu që Nisha, si vajze me malijaj, si të pritën. Po, më shpallën vajzën e tyre, duke qenë se ti e di që origjina ime është edhe nga Malakastra, nga ana e babait, edhe duke është aq pranë dhe janë kaq ngjitur fshatrat me njëri tjetrin saqë gjithmonë kanë bërë martesa mes tyre apo kanë patur miqësi të mira. Edhe kjo është një ndër arsye pse kur vajta atje ishte shumë surprizuese, në fakt mënyra se si ata më pritën, dolën të gjithë duke më takuar, e temi ishte kujdesur që të gjitha dinin që ne do të shkonim me Pushim on Top, edhe më zyra kanë pritur dhe momentin kur do të transmetoj më te edhe gjithë eksperienca edhe ajo ditë fantastike në Memalia që me të vërtetë ishte surprizuese, jo vetëm për bukuritë e natyrës që ne eksploruam, por edhe për gjithë dashurinë dhe mikpritjen e rrallë që ata kishin. Nuk e kanë treguar kaq shumë. Gjithsesi, Memalia si një vend që ka bukuri kaq të mëdha. Glava ishte fantastike. Ne prandaj edhe ne kur e biseduam për Glavën, thamë të shkojmë ta xhirojmë. Shiko, ka një detaj që po ja u tregoj unë nga prapaskena, kur Ori ka ardhur nga Memalia, makina ishte e mbushur plot, mjalt, ver. Nuk e di, çfarë nuk ishte atë brenda. Domethënë hapje derën dhe çaj, çdo gjë e kishte sjell nga Glava. Kështu që njerëzit atje në Memalia e kanë pritur shumë mirë, po edhe janë njerëz shumë zemërgjër. Do të vazhdoj udhëtimi. Kuptuam pak ndoshta se pse nga ana natyrore ai gur mund të ishte ndarë ashtu në tre pjesë. E shpjegoi inxhinieria, shumë simpatike dhe shumë interesante. Absolutisht. Por ka një vend ku dikur pushtuesit italian kur vinin për të monitoruar të gjithë zonën e jugut, nëpër ato kodrinat fantastike që ka në Memalia, në një pemë atje ose në Glav, një pemë shumë të bukur. Ne menduam që pse jo ta kthenim në një guid apo në një udhtim edhe këtë radhë. Kështu që Ori ka shkuar aty. Jo vetëm, edhe te Bujtina, Sofi. Edhe tek Bujtina ku i ka mirëpritur një çift shumë simpatik. Ashtu siç ndodh për herë sa herë që ne shkojmë në një udhtim edhe njerëzit na hapin dyert. Kështu që shohim këtë pjesë të dytë të vazhdimit të udhtimit të Orit në Memalia. Sa lart jemi? Po, tani jemi në majën e Çukës Glavës. Maja e Çukës së Glavës, që kemi krenari, apo? Krenari, që gjithë jugun e shikon. Tani do na shpjegosh ti gjithë jugun e vetë, se çfar shohim nga Maja, po së pari ma tregoj pak bukur si që ti histori në zemra në që ndonën të kjo pëngë. Këta zemra janë bërë nga ushtarët italian nga vitet 20, që kanë qenë të Po që do një këtu ata? Sepse është zhvilluar këtu, ka qenë baza e shtarë italian e luftës italo-greke. Okej. Okay. Pa e nësue se grekët të sunon një që të vinin dheri këtu, të tre qukat e Glavës, ose tre avgat që i shkojnë dhe shqipa ta të parlamenti grek, për të kryar të ashtu qëtën dhe e lë pyrë. Dhe lufta italo-greke është zhvilluar shumë ashpër. Sa, në qafë në Mëzgërani dhe diku këtu në qafë në Kiqovi, dhe zhvilluar trup në trup. Këtu ka ardhur dhe Benito Mussolini, Duqja. Dhe, sepse luftime dhe gjinajtë të
të forta, për gjakshme, sa i herë dhe thajnë në një kundra e rëbë, duke parë gjithë thapsi 360 gradë të kësaj majës këtu, unë pushtoj gjithë juri, dhe vërtet këtu shikon ka një hapsirë që kryon në beqe ku është jugu, e se ku jemi. Të dashurave të tyre atje. Dhe këta lifa ishin të vëgjën atëre dhe sa vinin e rritëshin dhe kjo zëma betë ako një e madhe. Si dashuri a, me kanë vetëm zmadosh. Dhe, se tu një kokë një adu, të majtua i dhe grupe. Jo, tu, është, shumë turistu, a i vinë e kalojnë kohën këtu. Vinë dhe vila, dalin këtu, dalin në po kjo bënë shumë për shtypje. Dhe në student të mjekësis nga Universiteti Kërnit, vinë për të esh do vitë. Edhe filmojnë? Filmojnë dhe rritë një qafë për qafë në gjitha anët, do me thëmë. E kanë bërë kështu si pëmën e bekuar për dashurin? Do me bekuar. Do shte janë beqarë ata që vinë dhe vinë të dashurin? Jo, janë dashuruar, janë të dashurin. Do janë dashurin e për jetë? Se vinë shumë, thëmë... Vinë qiftë? Qiftë që di. Edhe njërës shumë. Dashurin e për jetëshme? Po s'ka një të bekojnë këtu, nuk ka dashurit të një mërë. Një vjetë bëjnë një postinë. Po të që, nuk duke një vjetë bëjnë zëmë atje, a vetëm këto? Po si bëndot, s'ka, këto zëmë a shikojnë se janë, sa rritët ajo, sa do janë kanë qenë të vëgla. Ta një do vini një të martuari të... Po e një ekipi, na. A do një zëmë, në një zëmë. Një zëmë. Do të qikë me zëmë. Bore. Ajde ti me nëmë të këtë të një. Vini bërën bi plakë. Ullori, ajde. Një gjo, e temë, hajde ta një me të regoj pak që shohim në këtu rrëtë dhe për qekë se më thesho në gjithë jugon. Gjithë dhënja, të në sotë. Gjithë dhënja. Dhënja me bukën betë, shohim këtu. Po, gjithë jugon. Këtu të rrinë që unë të regoj me kështu. Këtu rrinë. A tëre. A tja. Kjo është një vënd në të mëjnë që guzra. Po, ndër për të ka bekuar zërë. Të ka bekuar zërë. Dhe është një vënd që shikon 360 gradë. Nga e Bjaca, kemi shumë afer, rreth 30 km Beratin, Kuçovën, Bimalin. Dhe një vërë një për në Belish. Po, të shikoj pasë, duke dhe Malibajti. Po, shi. Po. Do me thëmë, ja të ke kemi atje marin e shpiravi që duke dhe atje është sinja. Këtu kemi në fshatin Sararin mbrapa, kemi një vic, Gusmar, Kuç dhe Zbresë një bosh. Pra mbrapa kemi gjithë vjetin. Okay. Para si se s'ka pasu rrugë, po tani po bërë, që të të rrë shërë dhe zbret direkt. Dhe vëllën këtu kemi gabishme në Karaburinit, dhe që gjithë vjetin. Sa lartë jemi në këtu? Këtu jemi në lartësi 1200 metra. Është pozicionin për si aksia ka. Sepse dhe këto tërë qukat e tjera, ka nështu, po këtu shikoz në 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 gjitha. Eta ishe të gjitha në mes. Ligja, mësë është zonë një apani me ka bërë gjithë në gratis se për të se bërë. Ja, jo, është Natasha. Hape, Natasha, që në të bërtoj? Natasha! Në roli! A të në abësh një që për bërë, në të në kam të në të në të gjeshën për bukë. Në me gashur gjerë, në të në të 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 Ja tani që gjitha këtë barishtë ti ke marrë nga mali i ke sëllëtë. Po ja kemi përshtatur natyrës dhe klimës të gjërët, gjitha këto. Spirisini kemi marrë në malë të meni fshatit që kemi rëndesur të kundu, qërshi, rap. Kryesisht e rëbëna, se një rëbëna është mësia kryesore në malë. E vërta? Po shme në bukën e rap. Bio. Bio, bio, gjitha këtu, s'ka shantë që gjërë tjera këtu. Po të zgjosh në mëngjes me këtë pamje, do me thënë, të shtoj tjetër. Ja. E kuptojnë të jemi. Të tani, sa broma keni ju në të tani? Këtë në duke një broma. Duke në huaj të sretër. Se dhemi në frekuntojnë dhe nga grupe dhe... Inkrosisht të huaj, apo ja? Të huaj, dhe vendës po...
Në një sasi e këfëdushme, që në gjemë të një sistema ndonjë dhe vizme, në gjemë të në gjemë të sot të bërë. Në e kështë të kërë bërë masë. Në gjemë të se, që kërë bërë ma të gove? Kemi e ma masë, dhe të gjemë, në të mërë bërë dhe e angërë. Këllë do në familje, 4 veta, dhe a hatë farë. Në gjemë të kërë grupe? Pa, që shumë. Harema, kërë e s'ka këshu probleme, s'ka jo e të vazhme. Po të privatë do të vëmë, ty që është shoshurit e ki me mbëndesa teke. Aaaa, edhe njërë me arë, se ty që are harë. Super, nuk zhjen, natën për qërqafe. Kësish, ka të tia është, në zotëronë, në dhe që ajmë sandarë. Në kam për brejta, në nga bëqina për pastra që kam parë dhe në sotë në pushinë. A një në suar, në dhe tur, pasë të të një rakit. Po ti të gjitha të të produkte. Të gjitha të shumë nga një me kompërë. Në bërë që bëndë të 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 produkte, dhe në ndjetë edhe në më bërë kësi. Në ndjetë të prodhe të pashë atë. Në fatë jetë. Po ju keni jetuar në Tirana, në Tepelan. 13 vite. Deri në vitet 96. Pastaj u zhvendosët për në Tiranë. Për në Tiranë. Po jemi marrë me biznes dhe në Tepelan kemi. Si u kthyet këtu? Këtu ne u kthyem sepse mosha bën vetëm dhe unë mundohem që gjithë biznesin edhe timin kështu t'i bëj pasuri të patundshme. Kjo është. Po ti këtu e ke patur shtëpinë e rrënjëve. Po, shtëpinë e rrënjëve. Kjo vila numër 1 është kuvendi ku mua më ka lindur nëna. Okay. Dhe unë, duke parë dhe ëndra, kam ardhur ndoshta është tepër t'ju a them në orën 2 të natës, duke pasë ëndrës që pashë. Dhe bërë projekte. Dhe pashë këtu kishte vetëm fërra dhe një rënoj. Vendosa të ndërtoj, të arindërtoj shpinë, sepse më dolin e ndër babaj, si kur në tha o birë vërë dy gura të të kajo shpia, mos të kumbasë. Në kohën që bënim shpinë këtu ori, këtu vinin në turist. Me makina, sidomos nga Norvegia, Belgjika, Suedia, dhe thoshin ku do flonë. Ua që vine, që kemi dhe shpinë më shumë, që e rinë shumë për shtype, që fa ju thonë? Ja, edhe një. Po dhe ushqim. Dhe pastërtia, e bërsojnë shumë. Dhe neve nuk abuzojnë, se dëgjojnë që abuzojnë shumë të uajt me të shmimet me gjera, dhe për kundra zi. Si që rrështë? Këto me të arru në gjesi në shpirë. Dhe që është më bukra, që e temi dhe Natasha nuk duhem të kërën në Tiranë, ata janë këtu. Atere, atere, liti pisin, mishtan, me që i kam gjitur, e tem, do një të këtheni në Tiranë, ti personalisht do të këthesh në Tiranë? Dhe bëzëm që kam bizneset. Okej. Por, të fërë nga diqka, që Covid-i në mësoj shumë gjera, unë atere fillova të ndërtoja këtu. Villa Sofia quhet sipas emrit të mbesës, apo jo? Mbesës, paza e djalit. Pagëzimi. Sepse disa na akuzojnë edhe për grek, po s'kemi lidhje. Si tri muskëtierët, pas drekës fantastike që na shërbyen te Villa Sofia. Tani pam te qenë, që ishte një karakteristik për shkak të viteve që mbante mbi supe dhe për faktin që i ka rezistuar komunizmit, apo jo? Po, është e vërtet. Sa vite ka? Rreth 810, që është ndërtuar dhe ai personi, Muharrem Sheha i quhet, nuk u bë kooperativ dhe ajo nuk u prish. Prandaj edhe arriti që të rezistonte. Pa u prishur. Po, gjest, atë në atë kohë fisnik vetrim, sepse atë në atë kohë. Duhet guxim i madh. Po patjetër. Ndërkohë kemi ardhur këtu edhe ky është përfundimi, le të themi, ditës son në me Malia i dhe fshatrat për rreth se nga s'kemi qenë, kështu që nuk është hiç. Kalemi, Komar, po i di fationi më mirë, se i bërë si shpisa. Po pra, ishin disa. Bërë si shpisa. Tani, këtu ishte një karakteristik pikërisht gjithashtu e kohës e komunizmit, që lidhet shumë bukur edhe me këtë objekt kulti që ne e pam që ja kishte dalë në rezistonte asaj periude, po në fakt bunkerët në kujtojnë në gjdo cep se si ka qenë ajo periud, po këto bunkerë si këtu si kisha para skundë.
edhe kishte një karakteristikë se ishin kaq të mëdhenj, edhe konkretisht janë tre bunker. Po, tre bunker që janë bërë në kohën e komunizmit, nga rreth viteve 80. Ka ardhur një ndërmarrje ndërtimit nga Tirana, unë kam qenë student atëherë. Dhe ka ndërtuar, po e ka rrethuar gjithë vendin dhe nuk afrohej dot. Këta tunele dhe një vendroje dhe administrata, po kam pasur edhe godina të tjera. Do me thënë, këta bunker lidhen me njëri tjetrin? Lidhen me njëri tjetrin dhe flitesh që kishte edhe dy antena të tilla në kështu, që do ishte shtabi i përgjithshëm ko lufte, pra komandant i përgjithshëm shef i shtabit. E zëm se na sulmonte Greku. Po, se atere, këtu vinte i gjithë shteti. Po, këtu ishte komanda, ndoshta lufta fytysh, se me Grekun atëre do më kanë marrëdhëniet. Jo, da ishte dashur. Da ishte dashur, kanë qenë. Dhe me thënë, do ishte shtabi i luftës, do ishte shtabi, ministri. Komanda e drejtimit. Okej, okay, edhe vetë diktatori do ishte? Po, besoj se këshu flitësh, komandant i përgjithshëm atë ko a ishte. Dhe këto të mbushet logjika të qonë në një diçka tjetër, sepse tunelet betoni lartë është 5 metra, po 5 metra tjerë kanë bërë beton, gur dhe hekur. Pra që do të thotë që kur binte bomba atomike, mos binte mbi udhëheqësit tanë të lavdishë. Se ne kërcënoheshim me bomba atomike aso po, a? Si që. Faleminderit shumë e tem, që ishe guida dhe shoqëruesi më i denjë edhe na ke bërë krenar që jo, të kishe fuqimon top. Që vendlindja ime këtu dhe zona është një, nuk e di, nuk kam koment, po vlerësojnë i vetë. E vlerësojnë vetë, po publiku të ta vlerësojnë. Ne u knaqëm shumë, publiku është knaqër. Për Fationin ju e dini, nuk kam në dyshime, nëse është Fationin gjithmonë guida është e sigur dhe destinacionit do jetë super i sigur. Fation, faleminderit shumë. Për mi ishte mirë, ju bafshim. Do të ketë tashmë një vend që do t'ju mirëpres në Memalijaj, orin e kënaqje temi me bashkëshorten e tim, mua më duk shumë çift interesant. Absolutisht, shumë interesant. Dukin sikur ja bënte pak rrup sup. Ja, ishte një zonje për krye. Shtu jeni ju gratë Memalijaj. Kishit, ata kishin një marrëdhënie fantastike. Matuni mirë kush do përfundoj me këtë vajzë. E ma vashti. Se? Edhe shkodrane nga mamaja, edhe nga Memalia. Po, tana, i kemi tana. Tana, do t'ja u mbledh mirë. Si të duk? Si të duk? Mua pëlqeu shumë, ka qenë një ndër ditët më të bukura në pushimon, top absolutisht, edhe u ndjeva e nderuar maksimalisht nga mënyra se si më pritën, nga shoqërimi që ashtu si që pati, ishte gjatë gjithë kohës, e temi që na rrëfente, na tregonte historitë, më pas zonja e ti ka që bukur dhe e këndshme që kujdesej për bujtinën edhe për të gjithë të huajt, kryesisht që shkonin apo e zgjidhin atë vend si pjesë të destinacioneve të tyre, kishte gjithashtu dhe shumë shqiptarë cilët e zgjidhin pasi kishe mundësin që të bëje dhe hiking, të bëje off-road, apo të bëje eksperienca nga më të ndryshme, të ushqimi absolutisht shumë i mirë, edhe çdo gjë atje ke afër, akomodimi shumë i mirë. Nuk e vendos fare në dyshim. Dhe më pëlqen edhe për faktin që po rikthehen shumë nga ata të cilët sot kanë dalë në pension dhe kanë bërë një jetë të tyre, po kthehen tek vendet e origjinës dhe po ndërtojnë një bujtinë, edhe po mirëpresin njerëzit. Ashtu siç ishte edhe çifti në fjalë ke Sofia. Dhe ta themi që po, Sofia është emri i mbesës. Po, pra po, po. E di unë shumë shpejt do kemi edhe bujtinën në Ori atje në Memalijaj. Po, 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 po. Dije fotografinë që ne bëm, ata më thanë dëgjoj, ne kemi një mur brenda në restorant. Ja, po, edhe të gjithë miqt special që ata i konsideronin miq special, i kishim vendosur aty dhe bëmte foto mbashkë dhe ma dërguan që sa e bukur. Është tani më në murin e famës të bujtinës Sofia. Një sekond, do kërkoj edhe unë. Çifti i Sofias, ju lutem, printojeni edhe një foto nga ne të dy këtu, kur ju kemi prezantuar në material dhe na e dërgoni me foto pas italianit dhe ta vendosin tek muri. Shika, absolutisht që Memalijaj ishte surprizuese për fshatrat edhe mundësitë që kishe për të bërë guida dhe për të eksploruar. Edhe unë jam shumë e lumtur që ne sollëm për herë të parë si destinacion bashkë me të gjithë propozimet për guida që Fation Plaku i sqaroi me shumë kujdes, pasi me të vërtetë që ishte një eksperiencë që e para mund ta bësh brenda ditës nëse shkon nga Tirana. Po, shumë afër.
në darkë, të gjitha lokacionet, vendet ku ne shkuam, aksesoheshin edhe me makinë, rrugët ishin shumë të mira, kështu që pas një problem ti ke një eksperiencë të një dite shumë të bukur dhe të veçantë. Nga Memalijaj, tashmë e dini ku mund të shkoni, ju mund të zbuloni gjithashtu vendet e reja dhe të na e sillni. Ndoshta edhe rreth i qark Memalijaj, të? Absolutisht. Mund na e dërgoni. Ne do kalojmë pak minuta publicitet, pas pak do të kemi një intervist me një personazh shumë të këndshëm. Nga dy vajza shumë të këndshme. Nga dy vajza shumë të këndshme, pas pak. Vjojmë të jemi në pushime on top, e tani është momenti që t'ju trejmë një destinacion, e është zakonisht buhë që në pushime on top gjithmonë e kemi patur me shumë qefe dhe shumë për shkëm atje. Në Porto Palermo, Porto për një arsye të veçantë. Kemi një arsye, një mik, kemi shkuar që ta vizitojmë atje. Jo ne të dy, po ju e dini vajzat tona, Irini bashk me Denisën, kanë shkuar atje sepse morën vesh që Drena Bazi do t'ishte pjesë e festivalit. Ju e dini, Porto Palermo është i parezistueshëm për perëndimin që ka, për zonën rreth e rrotull, atë plazhin, bukur, historin, Ali Pasht e Belena, Vasiliqia. Vasiliqia e kanë marrë Drenin nga Ali Pasht e Belena, nga Kalaja. Në Varkë. Në Varkë. Kështu që do të... Po, qarë nuk i kanë bërë Drenin, du nuk e di. Nuk e di a që ishte kaj sportiv, ma, dhe se Drenin ka qenë gjithmoni kujdesur në çdo intervist që je po si duke deti, atmosfera e bukur, edhe kënaqësia të paturit, dy mikeshat mira si Irini dhe Denisa, e kanë bërë që të na jap një intervist ekskluzive për pushim on top, krejtësisht speciale. Po, speciale, se çfarë ka ndodhur, çfarë ka bërë Irini dhe Denisa, e ndjekim. Ndodhemi në Porto Palermo për të shijuar këtë natyrë kaq të bukur dhe këtë det fantastik, por edhe për të shijuar një bisedë me një ndër artistët më të talentuar dhe më të veçantë që ne kemi, që bën një muzikë fantastike që ne adhurojmë shumë dhe besoj keni kuptuar që po flasim për Drena Bazin. Si je? Shumë mirë. Si shkon? Oh, beautiful, është një vend jashtëzakonshëm që na ka ofruar Leni me zhakun. Edhe jemi shumë rahat këtu. Po kënaqemi. Faktikisht nuk është se të gjim rastësisht në Porto Palermo, pasi ke ardhur për të çelur festivalin e Porto Palermos, që është edicioni i dytë apo jo? Është edicioni i dytë me tendencë të vazhdueshme me u rrit dhe më bë çdo vit më i madh. Kisha privilegjin edhe me qenë në hapje me hapë festivalin, po edhe me lujt me një maestro siç është Olen Cezari, me cilin njifemi prej vitësh, por ishte një raport që po luanim bashkë. Ishte një eksperiencë jashtëzakonshme për dy gjëra. E para që unë po luja për herë të parë, praktikisht vetëm në sensin që po luja pa grupin tim, edhe e dyta që po luja me Olenin. Normalisht mbështetja e tij në skenë ishte, përveç që ishte më se mirëseardhur, ishte i dha edhe kuptim gjithë performancës time, ishte një koncert shumë spontan, shumë intim. Vitin tjetër do vish pra? Me atë që përjetum rëm, normalisht ftesën nuk e refuzoj dot në që se vjen. Nuk është vetëm festivali, është ambient, është Kalaja, është ushqimi. Qëndrosh gjitha ditë këtu? Po, si shpe shef, kjo është post festivalit dhe ne po knaqemi. Kjo është akoma më bukur se sa dje, sepse këtu po rrim si në shtëpi, e kemi bloku pa kolenin, por besoj që do na bëj halal. Si ka thënë që përshtypjet kanë qenë më të mira për sa i përket mbrëmjes? Unë isha shumë skeptik, do të thonë se kisha dyshimet e vetja, po gjithçka gjithçka doli shumë bukur, vërtet, sepse u bë me shumë dashuri edhe ishte shumë reale gjithë ajo që bëmë. Kjo vera me sa duke do tjetë shumë angazhuse për ty? Po vera o shumë e nxehtë. Pos. Edhe po ka mjaftë koncerte, njerëz pas pandemis e kanë disi si një etje për të shku në koncerte, për të artistat e tjerë. Këtë kapelën, se ke problem të marrë sot? Nuk është me mbajt kapelin dherin fund të intervistës, pa më rrë. Dherin fund të intervistës, të dhe është sot, për gjithmonë. Edhe sot.
Mesër, jo. Drenë, cila është gjëja me sikletshme që të ka ndodhë ndonjëherë në ndonjë koncert? Unë jam i prirur me i mbajt vetëm gjërat e bukura mend. Ato të më pak bukura i haroj, ose kam qef me i haru. Jam person që kam qef me pa për para, edhe me shku për para, qoftë edhe në drejtim të gabuar, por eci për para, nuk e këthej kokën shumë rapa. Ka ndodhë shumë gjërat pakënshme gjithso vite, por... Si për shumë? Po, ta shumë me fillu me kujtu, ka shumë. Ka ndodhë njerë që ta arrosh tekstin e këngës dhe si mund ta kishme në të... Shpesh, po, ajo ndodhë shpesh. Dhe më thonë, edhe pse tekstet i shkruj vetë, normalisht që i harrojnë. Edhe shumë artista i preferojnë ato ekranet para, dhe më thonë, para vetës, që i ledzojnë tekstet. Normalisht këtu nuk është e mundur gjithmonë me i pas ato ekrane, sepse ato ekrane zakonisht aplikohen në përsala, koncertale dhe kjo industria jonë është më shumë industri e ndërtuar në club shows dhe në klube, në bare, në kalon. Sa e vështirë është për ty që të bësh muzikë cilësore dhe muzikën që jo shumë pak veta, nuk është muzikë komerciale, në gjithë të tregun që është i gjithë i komerciale? Ta mbash gjallë atë frymën tënde për këtë muzikë aq të bukur? Po, besoj që se cili artist e ka një target group dhe e ka një publik të cilit i dedikohet dhe për cilin punon dhe normalisht të cilit e ndjekin. Tashi, ajo është relative pastaj pjesa tjetër. Këtë qenë se jemi në verë, ne dum të dim cila është gjëja më e çmendur që Dreni ka bërë në verë? Që mban si kujtimi më të veçantë verës? Pse di? Pse di? Një natë, për shembull, që mund t'jesh dehur. Do, s'po pi alkohol kove t'u. Pare? Që mbrëm, për shembull, gjithë stafi këtu janë dehur, edhe jemi la këtu në orën 4 të mjesit, edhe kam një shok shumë të mirë nuhën që e kemi qukë kështu një tre veta në hotel, sepse kështë zënë gjumi. A do kemi do një bashkëpunim Dren me ty përgjatë kësaj vere, apo projektet e tua që ke në plan do jenë gjitha solo? Nuk është bashkëpunim si diçka domosdoshme. Bashkëpunimi këtu është bërë është banalizu pak, dhe me thonë, artistat ma shumë për i shot që pëndjerin bashkëpunime, se sa këmë të tyre. Po, në qovë se vjenë e bashkëpunim, pse jo, nuk... Me cilin për shumë do doje të bashkëpunat? Ke asë një emër? Në është atë që me Olenin, bëjmë diçka. Dren, është e vërtet që do jesh pjesë e Sunny Hill Festival? Po, do jem pjesë, kam qenë edhe pjesë e edicionit parë, para pandemisë. Do jesh sërish? Kam qenë Prishtinë, tash do jem në Tiranë, e zgjodha Tiranën me vetë dëshirë, sepse besh ta me... Sigurisht? Lorta, do të vërsulen këto kritikat që u bë edhe ajo lufta atëherë? Jo, ajo s'më përket mua dhe normalisht që unë e shoh si një vend të vetëm Tiranën, Prishtinën, edhe Tirana, pa dyshim është metropol, sepse është qytet më i madh dhe Tirana është si kryeqytet të gjithë shqiptarëve, kështu që nuk ka absolutisht diçka për hatërmbejtje. Mendoj që bolle dha suam Drenin me këto pyetje kaq të lehta dhe Dreni ka ardhur koha për disa pyetje pikante për ty. Dhe vera e kërkon. Atëherë ti je një djalë shumë seksi, kjo dihet. Shikoj. Se ekspert të fundit kur ka bërë? Si ekspert? Si profesionist. Jo, se kuptova pyetjen. Seks për herë të fundit. Seks për herë të fundit. Kom po mram seks për herë të fundit. Ka pas një 270 mickoja në dhomë. Të një hotel këtu, hoteli ishte shumë i mirë, po nga që kishin ikur drita, diçka që nuk ndodhë në Shqipni kur, asë Kosovë. U bërë një vapë shumë e madhë dhe hapa dritarën. Po me sa mu shkonja ishe? Po ishin në 200, wow. Po. Edhe jo vetëm e një. Ishte një natë e paharrueshme. Shumë e bukur ishte. Nuk do të qojnë njërë në ato. Ishte njëra. Ishte njëra që erdi në fund. Ishte bjonda apo brune? A, se ma që. Pra, paka shumë, tani ose në thuaj aje i lidhur, ose në thuaj që je vetëm për one night stand. Jo, i lidhur une, i lidhur... Se të duja bashkë. I lidhur, s'kom qef me qeni i lidhur, kom qef me qeni zgjidhur, ma shumë. Pra për momentin, Dreni është single, po thonë. Se kjo zgjedhje, apo pëse kjo zgjedhje? Se kjo zgjedhje. A, po, zgjedhje është diçka që na përket. është diçka personale. Ndosha se ka gjetur Dreni atë vajzën që t'ja bëj bam. Normalisht, jam duke kërkuar gjithë kohës. Qëfar duhet t'ket ajo vajza? Qëfar duhet t'ket ajo vajza? Asgjë s'ka. Ke asgjë, do një kriter në mëndje? Jo.
Jam shumë I lehtë kjo pjesë. Kam shumë pak pjesë. Çfarë të bën për shtypje për aty? Te kush? Te femrat. Po, te femrat bëjnë për shtypje femrat që flasin pak, pëlqejnë, edhe femrat që kanë vlerësim për veten dhe kanë vetbesim. Okay, te këto të fundit dishim rregull te para nuk e dia të bëhemi në herë bash. Shpresoj që nuk flet shumë. Flas ti hatrun. Okej, okej, rregull pra. Po na thuash një çupë më para, ke pas të bësh me një lidhje me të showbiz? Asnjëherë. Po mirë, di çfarë ajo. Duke qenë se shumë artistë e përdorin këtë edhe si burim marketingu. Të ka shkurt ndonjëherë në mendje çfarë përdorësh edhe ti? Jo, unë s'kam shef, domethënë ka pas një periudhë para 10 vjetëve kur erdha për Airpon në Shqipëri edhe domethënë ishte pjesa më e bukur e çdo artisti është pjesa e debutimit. Ajo pjesa në fillim edhe kur erdha në Shqipëri isha një domethënë një fytyrë normalisht e re papame, edhe ishte shumë interesant, edhe të gjitha këto cover magazinat ishin isha dhun diku aty në shtypi të rozë, më fotografoni në për lokale, në për plazhe, këtu një jugë, të thash. Me ko e kam këtu që unë nuk i përkas asoj pjesët showbizit dhe nuk du mi me qenë pjesë saj, nuk du me të regomenë me diçka që thjesht nuk më përket mua, unë jam artist, jam tentoj me po muzikë mirë dhe kom qef njerës me mbajt me andë për kongët e mija, jo për atë se me kam dojtë dje ose sot ose për dje. Cili është ashe themi mi që ditëshëm që ti ke lexuar për veten? Ashe themi mi që ditëshëm? Po s'ka qenë e forte i thashe. jo, po menoj, qëfar thashe themi. Po zakonisht ka pos thashe themi në lidhe me këto femrat që i përmendu, këto të showbizit. Bionda po bërë? S'më pëlqenë biondut. Denisa. Po me kuqe ti. Jo, me kuqe. Jo, këtë kuqe më pëlqen shumë. Tash ka të dyja ndoqët. Mendoj që këtë pitin nga cumë se ta mbyllësh Denisa. Mi afton me kaq boll. Ta bëj me një familjare. Familje e mirë. Kur mendon të krijosh familje ditën? E kjo është diçka që nuk besoj që bëhet me plan. Do rasni që nuk mendon. Jo, po nuk është diçka me plan, nuk unë thjesht mendoj ashtu që ka qa njerë që bëjnë plane, bëjnë dajnë kohën, thojnë nga kjo mosh në këtë mosh, do bëjnë këtë, pastaj. Po, sepse gjithë procesi jetës të me ka qenë kështu më spontan, nuk ka qenë një planifikum. Po, gjithmonë për qenë spontaniteti. Sa bëllë kështove, pa i zonë. Momente që ka arë, momente që dreni të zhytë dhe të alem rehat me këto pjetin. Do ljami gjithë, ashtu ishte marveshja. Ashtu ishte? Kemi dhe kapitenin, zhotme. Oke. Gren, shumë faleminderit për intervista. Ne shijuam shumë, shpresoj mos jesh mërzitur me këto pyetje ngacmuese. Shumë pa. Ua, janë në dashuri me mua sot. Kur do? Ti je në dashuri me mua sot, thash. Jam në dashuri me ty, pa që jesë. Kush mundet me të refuzu ti? Do hidhe, tani, do hidhe. Hidhe, do të lutem dhe mbyllë gojën, hajde. Ja, kështu nga Porto Palermo, more Flori, edhe ti me mushkojnë atë problemë. Shiko, njëse mos vetëm mund, sa nga kanë shpuar këtë vit, në të dyve, dhe jo vetëm. Drenin e këshin masakruar, po. Mushkojnë ka qenë problem dhe jo vetëm, në faktë, se kemi diskutuar si problematik që... Po, të shti bëjmë tani? Do shtohet shumë shpejt një pjatë krudo në menut e jugut dhe të veriut. Krudo mushkonja është me pak, si që është ai piperi kuq. Ju e keni parasysh mi që ka një moment në këtë emision kur ne duhet themi ju pafshim edhe nuk ndodhë kotë, ndodhë sepse duhet themi ju pafshim se Flori fillon dhe nuk ndalon. Po, duam t'ju tregojmë edhe pse zgjodhëm sot që t'ishin të shinat e trenit. Ka një arsye të fortë, se dim, thjesht na pëlqeu dhe ndalëm. Ja. Dhe me që treni kalon shumë rrallë, se kalon vetëm për transport mallor. Tashmë kishim dhe mundësinë që të reatoshim këtu dhe mos të rrezikoni, se na kanë thënë që do kaloj për pak, kështu që inshallah e kapim në kohë fikse trenin. Mirë, nuk do ndalemi më vetëm tek treni.
treni është një mënyrë shumë e bukur edhe për të bërë guida. Ne kemi treguar kushin on top. Nga Durrësi në Elbasan. Po, nga Durrësi në Elbasan mund të jetë një sugjerim për të rikthyer edhe një herë udhëtimet e tilla, pra për të rikthyer këto udhëtimet. Duhet mbyllim programin, mos harroni ritransmetimin si çdo si gjithmonë pushime on top të nesërmen në ekranin e Top Channel në orën 14:00. Dhe rrjetet tona sociale në Instagram dhe na klikoni në YouTube, na klikoni për çdo emision që doni të rishikni apo për çdo guidë që doni ta rivlerësoni si propozim. Ju duam fort dhe lëm takimin tonë të radhës. Mirupafshim. We'll be right back.